Më shka. Jo, ajo qanë sepse ti vetëm përpiqesh ta nxjerrësh keq atë. Harroje brudi, harroje, harroje ca brudi. Harroje pikë com. Shkruje, harroje pikë com. Çka është brudi? Pse si në shoku? Shoku ime i vërtetë. Qysh ki ftyrë, bo. O, bo, një kangur të ta kallzoj ftyrën e lemo diçka më shumë. Një kangur. Ma ti kanguri atë ta kallzoj ftyrën ti. Kanguri. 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 Po të shpunga, kanguri ai s'ka lidhje fare ke kanguri. Bo, unë isha bo me gru tem për shalloj kundër krejtve. Unë isha bo me ta. Jo, unë mu bo me ty, m'ja fut grus tem. Unë isha bo me grus se kisha besu në lojë. Isha e kisha pas një partner që i kisha besu edhe isha bo kundër krejtve. E ju më shku m'ja fut grus. Si që ke shku te Rozi të lyp ndihmë te Rozi? Po, je normal ti, po, çfarë logjike, e, çfarë logjike do të ki. Mu më beson, e shtin me koq gru tone. Ti ke shku te Rozi me lyp ndihmë, veç me shkatërru e. A je budalla, unë, Po, pyte Rozin, a kena po. Ti ke shku te ju lutë Rozi, te Rozi, aman, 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 aman. Aman, Rozi, aman, aman, Skandali, skandali. Rozi, aman, Rozi. Unë lypi ndihmë, shko, shko me shkatërru Eglin. Po, po, brudi, që ke të fol, brud. S'qëndron kërkun e vërteta, kërka si e me të vërtetën, brud. Më shi të rajt. Që i hanë koloqat, që ku me të bo mërë, brud. Mos të ani asë njënit zonin, mos ja uni hish, asë njënit për pas Eglit. Asë njënit përveç Eglit, asë njënit zonin zë ja uni së të Majmuna thot ai, se ma men.